Mirëdita dhe mirëmëngjes për gjithë ju që jeni duke na ndjekur në këtë momente. Jemi me Shef Dorin dhe me grupin e parë. Mirëmëngjes, Shef Dori. Mirëmëngjes, Shef Jonari. Si ka kaluar kjo ditë? Atëherë, mbas një ecurie të 14 ditëve të para për sa i përket anës teorike, janë marrë bazat e forta për sa i përket çdo gjë që ndodh në kuzhinë. Tashmë ka ardhur java e praktikës dhe kryesisht me pjatat e para që do zbatojnë çdo nxënës, derisa të kalojmë nga muaj pas muaj në tremujorëshin e parë, e dytë dhe tretë me radhë. Atëherë duhet të them për gjithë ju miq që jeni duke na ndjekur në këto momente, siç ju thashë pak, jemi te fillimi, jemi te ABC-ja e kuzhinës, kemi filluar me prerje, tashmë ka ardhur momenti për të bërë sallatë turine të ndryshme, supat, siç tha dhe shef Dori, do të thënë në kuzhinën tradicionale shqiptare në tremujorin e parë. Na ndiqni hap pas hapi, na ndiqni hap pas hapi me idetë tona dhe me nxënësit duke u ngritur nga dita në ditë profesionalisht. Prandaj qëndroni në shoqërinë tonë. Atëherë, Shef Dori. Shef Gërnari, faleminderit. Sot kemi përzgjedhur një pjatë që quhet ndryshe një sallatë, le të themi pak e thjeshtë në vetvete, por duke zgjedhur disa përbërës, le të bëhet pak më ndërlikuar, pak më e moderuar. Quhet ndryshe sallatë trikolor, duke përfshirë në radhë parë që është sallata lakra e kuqe dhe lakra e bardhë, por pa harruar dhe pjesët e tjera kombinuese, siç është molla jeshile, finoku, mbi të gjitha, karrota, portokalli, djathi gorgonzola, spinaq i freskët, rrush i thatë, bajame dhe susam. Pra një sallatë e vetme me shumë ingredientë ndryshme. Edhe shumë tepër ushqyeshëm nga frutat e thatë. Absolutisht që po, është një pjesë goxha e theksuar sepse gjatë orës teorisë ne kemi përmendur dhe vlerat ushqyese se si që vlerat vitaminat që kemi marrë nga frutat e ndryshme ose nga perimet. Atë desha të thosha teleshikuesve tanë, pasi Shef Dori do bëj mostrën dhe të gjithë hap pas hapi do ta bëjmë këtë sallatë vetë. Kjo është ajo që ne na dallon, pasi çdo gjë e kemi me praktikë individuale. Ne bëjmë mostrën dhe të gjithë ata e bëjnë vetë dhe e shijojnë. Pa harruar duhet theksuar edhe fakti që më pas do ta provojmë të gjithë vetë duke kapur gabimet ose cilësitë e forta që mund të kemë pasur si individ. Patjetër. Atëherë fillojmë. Pa harruar që duhet përgatisim në radhë parë një vinegret. Një vinegret, siç e kemi thënë gjatë orës teorisë, shërben dhe le të themi është shumë e nevojshme pasi një sallatë do të ketë një marinim të detajuar. Po, patjetër. E veçon. Absolutisht po. Duke marrë parasysh se si është, le të themi, grammatura e saktë, duhet të jemi gjithmonë me tre masa vajt dhe një masë acid. Po mënyra e përgatitjes së saj është pak më e ndërlikuar. Pra duhet të kemi vëmendje maksimale që të arrijmë ta perfeksionojmë vinegretën. Edhe para se ju të filloni, desha të them teleshikuesve tanë që janë duke na ndjekur këto momente, pasi në rast se nuk ose nxënësit që mungojnë për shumë arsye janë pa qenë ato, na ndiqni çdo ditë live me mësimin, dhe ato mësim që ju nuk keni mundësi për ta bërë live, mund që ta bëni dhe ta shijoni këtu, recetën e ditës, të radhës, ju mund ta ndiqni nëpërmjet Facebookut ton ose nëpërmjet Instagramit ku ne ta montojmë videon. Atëherë fillojmë, Shef Dori. Po. Atëherë, siç e kemi thënë gjatë orës teorisë, dhe ju çunat duhet të keni vëmendje maksimale, që në radhë parë kemi shtrydhur limonin e freskët, jo le të themi limone që janë në për shishe të ndryshme industriale, duhet të jetë limoni i freskët dhe në radhë të parë do shtojmë një sasi të vogël kripe në pjesën e biberonit ku kemi dhe pak fare piper. Pastaj kur të duam që vinegreta të jetë pak më delikuar, mund të shtojmë erëza atje me radhë. Por në fillim fare duhet të jetë kjo lloj përbërje për sa i përket realizimit të vinegrete, që erëzat të dalin në pah radhë parë dhe kripa të ketë një fuqi mbi të gjitha, që të arrit ta marinoj. Mbase për të organike, absolutisht që po. Jo me gjëra të gatshme, absolutisht po. Do shtojmë me sy të lirë, le të themi nga një masë acid, tre masa vaj, duke përftuar dhe kështu një vinegret sa më të saktë dhe cilësore. Po nuk i pas kemi heqë etiketën akoma që kemi marrë tre. Po. Vit pas viti mundohemi të marrim realisht gjërat që ecin dhe me hapin e kohës. Pavarësisht se një, të themi, biberon i caktuar është një element bazë që mund të ketë një kuzhinë, shikoni se si pësoi ndryshim, pra nuk është thjesht vaj, është një vinegret tashmë, duke marrë parasysh dhe acidin. Mirë, gjëja e parë që kemi thënë tek produkti bazë që ka kjo sallatë është lakra e bardhë dhe lakra e kuqe, pa harruar dhe ingredientët e tjerë. Është prerja me dorë e lirë, me thik, thika duhet të jetë sa më e mprehtë, por është prerja me pjesën e qerusës së patateve, por kemi dhe prerje me fetatriçe, që bën të mundur realizimin e saktë të prerjes së saj. Sepse është shumë e rëndësishme të gjitha të jenë produktet uniforme. Ne do të themi që do t'ja shpjegojmë edhe teleshikuesve dhe nxënësve. Ne do ta bëjmë sa më artizanale. Sa më artizanale, po, por pa harruar dhe mënyrën e saktë që duhet të marrë kjo lloj prerje. Dhe unë preferoj, faleminderit. Preferoj në këtë rast të të zgjedh qërusën e patates, pasi le të themi dhe afatatriçen e kemi në një vend ndodhet tjetër dhe do na kushtojë. Pra, dhe në në shtëpia tona nuk është se kemi mundësi për t'i pasur të gjithë. Dhe do marr qërusën e patates. Besoj se një qërusë e patates mund ta kenë të gjithë. Ë, vazhdojmë prerjen e saj në një krah të caktuar. Sa më hollë. Shikoni pak se si arrihet të bëhet prerja e saj. Me këtë mënyrë do bëjmë dhe me lakrën e kuqe. Por nxënësit do përdorin, do përdorin sallatën që kanë prerë gjatë javës, gjatë javës duke u marrë me prerje të ndryshme, sikurse kemi pasur si ingredient të caktuar dhe këtë tjetër. Kemi pasur çuna? Pataten, karrotën, qepën, selinon, specat, Siç e keni parë dhe nëpër live të ndryshme ose fotografitë që janë hedhur në Instagram ose Facebook. Shikon çfarë lloj prerje është bërë? Pra, imagjinoni sikur në këtë rast o do jetë ose thika ose pajisja e, e afatatriçes, që do arrijë një nivel më maksimal të prerjes. Pra atëherë, do bëjmë thjesht një porcion, nuk do na duhet një sasi e madhe, pasi Nuk e kemi nevojë për aq shumë. Dhe siç thamë gjatë gjatë teorisë ditës së djeshme do duhet do duhet një marinim i lehtë midis lakrës së bardhë, lakrës së kuqe, karrotës dhe pak sasie spinaqi. Ë për sa i përket prerjes në rende, është sipas dëshirës, por preferohet të jetë sa më hollë, që dhe konsumi të jetë pak më i thjeshtë. Dhe zgjedh pjesën e krahut të rendës. Prandaj quhet ndryshe sallatë Trikolor sepse në vetvete ka shumë ngjyra. Vlera që ka është fantastike. Tani duke qenë se unë në vinegret shtova një sasi të vogël kripe dhe në këtë rast nuk kam nevojë. Bëj një trazim sërish. Shikoni si është krijuar masa kremoze? Nuk do të duam më shumë, sepse fillojmë e dëmtojmë atë. Dhe lë diku veç. Duke marrë, duke marinuar lehtë, siç thashë, lehtë fare, sa më lehtë. Të lutem, më ndihmo pak me pjatën poshtë, pjatën e bardhë. Faleminderit. Dhe vendosja e saj tashmë duhet të jetë kujdes, pasi jo vetëm në këtë sallatë, por në shumicën e sallatave duhet të jetë e vendosur në atë lloj mënyre që as mos ta dëmtojmë sallatën mbi të gjitha, por edhe pjatën mos ta bëjmë pis, pasi një klient nuk do thjesht shijen, mbi të gjitha do dhe çfarë tjetër. Dekorin, higjienën e pjatës, mos të jetë e pisët. Ja, në këtë lloj mënyre të gjejmë qendrën e saj që më pas ta realizojmë duke përfunduar me ingredientët e tjerë. Shikoni sa e paraqitshme është, sa e bukur është. Pra, respekti që keni krijuar mbi produktin sjell një pjatë të tillë.